Ngjarje vajza është penduar goxha, domethënë duhet ta them. Ka kaluar ditë, kanë kaluar javë, edhe atë e ka vrarë deri diku opinioni. Në ato ditët e para më thonë që ajo vetëm ka dalë dot nga shtëpia, sepse dha një imazh të një vajze që sado i dhuruar të jetë me nënën, ti nuk mund të shkosh në atë pikë. Lucio Vida ishte një grua vërtet fisnike, një grua me hallë shumë. Nëna e 9 fëmijëve, pra nuk ishte nëna e 1 apo 2, po e 9 fëmijëve, dhe të lësh nënën, 5 djem dhe 4 vajza në rrugë të madhe, unë e kisha gati të pabesueshme, do të thotë nuk mund ta besoja dot. Kështu që pas atij momenti un kalova dhe vitin e ri 2023-shin, pra e kemi pritur bashkë me 9 vitën dhe sot ajo është ambientuar në një apartament i cili paguhet nga një shtetas shqiptar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, zotria i cili realisht më ka thënë, nuk më lejon që unë t'i themi detyrën. Do të mbetet anonim.